Kthejemi pra si që thash, lidur me një raport të thëmënës i cili vinte e pikat në bi i, i përket rëzikjeve me cilat përbadër Shqipëria kur vjen fjallat e klima. Dua ta diskutoj këtë tem me një profesor, me profesor Romeo Anxari, profesor Mjedisi pranë Universitetit Tiranës. Profesor Mimbroma, shumë falemderit që pranuat ftesen. Mimbroma, falemderit dhe ju. I kemi keqë problemet me Mjedisin thomënën, ja, sa shtot fëmënëja, sa gre dhe alarme, apo jo? Ja? Po, tashmo edhe institucionet financiare, ndërkomtare, okay. globale, evropiane, kanë bërë të tyre në temën e klimës, të mjedisit po e pop, po, po dhe të klimës në veçanti, në vijim të, të faktit që ky është bërë një shqetsim për komunitetin në gjërë, pra për ata që janë votusit, pagusit dhe taksave në vëndet, në vëndet e zhvilluara, Së fundi edhe një shqetsim që është diçka shumë e veçantë i adoleshentëve, gjë që është si e, shpa, e pa okay. sëpse, e sepse për herë të parë në në historinë moderne të rinjt, ata që quhen teenagerat, janë ekstremisht të sensibilizuar për çështjet e klimës. Dhe Shumide një e këto lëvizjet... Për mes TikTok-ut, rezik, Facebook-ut... Jo, ata kanë një, një lëvizje që prej viti 2015, <tër> që quët Strike for Climate. Dhe më thënë, braktisja e shkollës për, për klimën, është një braktisja e shkollës që bëhet në shimë proteste, jo... E kuptaj, e kuptaj, e kuptaj shumë një. Për të kërkuar nga politikë bërësit e tyre që të, të jenë më aktivë, më konkret në angazhimet për klimën. Si rjedhimi kësaj, politika e ka kapur të shqetsim dhe si rjedhimi faktit që politika e ka kapur të shqetsim, edhe institucionet financiare e reflektojnë. Nuk është i pari, FMN-ja, Banka Botrore e tjerë, ka patur vendimet të Bankës Evropiane për zhvillim dhe integrim për të mos financuar më për shëmull vepra ose po themi eh, financime që kanë lidhje me qëmyrin, që do thot që eh, ka një zhvendosje drejt eh, drejt eh, të qenit mjaft të kujdeshëm kur flitet për për klimën. Kështu që është rrjedhoi, është një trend kjo. Ne si e kemi mjedisin, profesor. Oh, ky është pyetja që do shumë absolutisht shumë kohë për të përgjigjur, por uh, Uh, sigurisht që uh, problemi është që nuk bëjmë nuk bëjmë ma sa duhet. Së pari dhe së dyti nuk bëjmë ato që themi. Uh, Kush janë A sa duhet dhe ato që themi, tani, na ishtë të jodhoni Ato që themi janë ato që ne i kemi si detyrim qoftë ndaj dokumentave ndërkomtare, qoftë edhe ndaj dokumentave kombëtare. Pra, kemi disa ne i nënshkruajmë shumë lehtë marveshjet ndërkomtare. Jemi detyruar, a? Po, konvent, sigurisht. Okay. Po, për edhe më thënë, jemi të detyruar, mm -hmm. po plus kemi edhe atë uh, inërcin e të nëshkruar i qdo gjëje, naturisht qdo që është drejt, por, më mendin që nëshkruan, duhet edhe të zbatosh. Dhe ne këtu e kemi, uh, e kemi problemin, si që është shpreja që kemi ligjet mira, por problemi është të zbatimi. Nuk është shpreja, është realitet, a i? është realitet. Ok. Ë, ashtu është edhe në, në fushën e mjedisit. Dhe rjedhimisht, problemet ë, nuk vënojnë që të shfashen. E kuptaj. Në momentin që shfashen, problemet pasaj të tërheqin vëmëndjen në momentin kur shqiptohen, ose kur duken, mëtej jo, në aspektin mediatik, Tart por ato vazhdojnë e gjistojnë janë aty. Edhe përgjistojnë masë. Okay. Po, dhe kërë është një kysh problem. Duhet të vazhdojnë institucionet përgjegjë që të, të shëmbuj kanë shumë. Nëse do më pjosë një përshëmbuj, po, mund të ju japë po, të, për të tila të faktit që uh, marim angazhime dhe nuk i zbatojmë. Përshëmbuj, Shqipëria për, për klimën ka marë angazhime vidin 2015, ashtu si gjdo vënd jo këbës, okay. që në nëshkrujmë e Parisit dhe një vit më pas depozitoj atë dokumenti që quet i në DC, që është term ndërkomtar, për të përcaktuar setin e angazhimeve që gjdo vënd merë. Dokumenti depozituar në OKB, edhe si pas ati dokumenti, Shqipëria merë të angazhimin që të reduktonte në vitin 2030 me 11.5%, mos ga boj emetimet e vetaser në raport me vitin 2011. Pra në vitin 2030, okay nuk do e me të më shumë, si që do ishte trendi i zakonshëm ekonomik, po do e me të 11.5% më pak se në vidin të me. Kjo nëmë kupton e, një set ndërhyrje është okay. tjerë. Profesor, përse, përse e me tëmë të një se po më që disni, e me tëmë kemi skemi asë gjërë, nësë skemi industri a, të rëndë. Absolutisht që po. Ok. A, absolutisht që po. Fjela vjenë, ne kemi një industri qimento. Okay. Shumë të zhvillurë, po. Industri e okay. nuk e me tonë përshkakun se djegë karburant, po? por për shkakun sëpse vetë teknologjia e shëndrimit nga mineral, nga argjil në qimento e nënkupton emetimin e dioksidit karbonit e si gaz ser. Dhe është një diçka teknologjike që është të pamundur për tu. E qartë. Pra ndaj e dhe të, e të qimentos zhvendosa nga vëndet që kanë detyrimet dhe që respektojnë detyrimet tyre, vëndet përëndimore, drejt vëndeve lindore, si që është edhe Shqipria, ku... Po mund bëllet një sy. Po ka. Po ashtu vë angazhimet tona lidhur me adoptimin me ndryshimet klimatike, që është shumë i rëndësishëm për të përdiqme tonë. Qartë? Shumë i rëndësishëm për të përdiqme tonë, mund të adetajom nëse të donë. Ripilzoni pyet, thot FMNJ-a. është vërtet një problem? Po, absolutisht që po, kuptohet që Fakti që tek ne u morë vendim për, për një, po themi, ndërprerje me ligjë të... Moratorium, ba? I famshmi ba? moratorium, pra një ndërprerje me ligjë të, prer, të prerjes pjëve, kjo është do thot që në teren... Kështë e një problem, dhe më thëmë, kjo është e Kjo është batohet. Naturisht i ka probleme, për, për shka këtë lever dishmërisë lartë që ka përdorimi dhe shfrydzimi i një burimi natyror si që është pa. druri. Dikur ne kemi përdor, dikur e kam fjallën gjatë viteve 90-2000 jam përdor deri dhe për të përdoruar që myrë druri për ti eksportuar në Greqi. Kështu që ka një katastrofë lidur me, me, me pyët, mund ta përdorim të termë, për si se unë nuk e para përqej. Po, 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 katastrofë. Por, në? lidur me pyët, po, kjo është e vërtetë, do shumë kohë që të rehabilitohet dhe të vim në, në situatën që kemi padur, që s'ka qëmë perfektja në fund viteve të djetë, por gjithës ishte më e mirë se kjo që kemi. Do kohë nëse do jemi të përkushtuar për të mbajtur moratoriumin për andalimin e prerjes. Jemi? Nuk, jemi, momentin... të, nuk jemi të përkushtuar, okay. sepse ka gjithmon uh, trajtime uh, klienteliste, ka trajtime uh, po themi preferenciale, lidhur me licensat e prerje së, së pyjeve, ka prerje abuzive, dhe të cilave mbyllet një sy, në i këto e njëre që... Kusht duhet të kush ti bajtë të sy të hapur, profesor, në këtë rast? Aha, problemi është tek uh, instancat monitoruse pa, dhe kontroluse. Uh, instancat monitoruse, në, në Shqipëri ka një uh, drejtorit tërë që mëret me, me pyjet. Okay. Kuptohet që është në varsit, Ministrisë, Mjedisit dhe tjerë, ka ekspert të pyjeve qoftë të universiteti bujësor apo, apo ekspert të pavarur e tjerë, të cilët e thonë vazhdimisht fjallin e tyre. Nuk është qështja tek, tek fakti që nuk dim se qëfar dhe bëjmë, apo nuk kemi të qartë se qëfar, por është tek mungesa e vullnetit nga nga e administratës, sëpse kudo ku ka një interes sa do të vogël korruptivë, Ekonomik? Po, ekonomik, mm -hmm. ta themi ashtu, mm -hmm. po, e drejt. Ku ka ekonomik. një interes të ekonomik, shfaqet korupcioni, ta themi në këtë mënyrë. E kuptoha. Dhe pyet janë preja më e parë dhe më e lehtë, më e kollajshme. E qartë. Për ata që duan të eksplorojnë në drejtim të të, të, të kësaj. Uh, uj, po i marrë me radhë zërat e fëmërnës. Uh, ne kemi trajtuar gjithmonë ujrat si një, si një pasuri të mirë qënë, pra që e kemi dhe nuk ka si problem, por në fakt nuk është ashtu, për shumë arsye, ndërtimi i drocentraleve të vogla dhe të mesme duke përdorur të gjithë potencialin e, e rrjedheve rr ujore, po themi, Carte. të vogla dhe të mesme. Në fakt, pa të reguar kujdes në lidhje me ndikimin në mjedis. Këtë duhet a themi. Dhe okay. unë e them këtë që kjo ka qenë konstante e politikës tonë gjatë gjithë periudës e tranzicionit. Okay. Pas i dalim. 30 vjetës pa pikpyjët jetë në bërë ka shkaton mjedis. Pas i dalim. Okay. E, I vetëmi dalim ka qenë krahu, por Nart. tendenca për të përdore rrujrat, për prodhime energjie, kaqë, pa marrë në kosderat, ndikimin në, në, në mjedis, të të këti, të kësaj lojnë dërhyrjeje, kjo ka qenë konstante, okay. edhe të djathës, edhe të majtës. Fundë punit, ishte e djatha që inicioj strategjinë e ndërtimit të dërshëntraleve të mesme dhe të okay. vogla. Me idejen që, uh, uh, si të thuash, licensat lejet për të ndërtuarit dërshëntrale do të ishin në përputhje me kushtet mjedisore, sepse këto e thot ligji, por realiteti ka folur në ndryshën dhe ajo praktikë e ndërtimit i dërshëntraleve që nga 2005-a, 2006-a e këtej, ka rezultuar shumë problematike përse përket menagjimit të ujrave në Shqipëri. Dhe e, jemi ende në këtë loj faze ku preferojmë parat që e, një pies e biznesit fiton nga hidroenergjia, se sa gjitha avantajet e shërbimeve mjedisore që ofrojnë rridhe të ujore në... Thjesht turizmi që mund të ofrojnë adho zona, e anashkalojnë potencialin ekonomik. Shumë, shumë, pra, okay. kur, kur arritëm dhe ndërhym deri mm -hmm. në parkon komptar të Valbonus, me trale, at aty përstaj është kulmi i asaj se qëfar mund të bëhet. Të, bë. të tjerat pasaj nuk kanë asë që ndojë rëndësia ujrat, në fakt të thamë ujrat, po detrat, si kemi ujrat e de detit, ujrat, për turizm, këto që përdojnë për, për, për turizm. Uh, ka patur një tendencë për të, për të ndërhyr lidhur me, me ndërtimin e impjanteve të trajtimit, okay. të ujrave, uh, por problemi të këne që të fakti që urbanizimi i bregdetit është shumë i përhapur, pra nuk është i qëndërzuar, dhe rrjedimisht edhe vën janë në funksion e impjanteve të trajtimit nuk është, nuk është e letë. Në, në disa raste investimet kanë qënë një fjasko dhe investimet tu janë dhjetra vjeqare, po themi mizet vjeqare në rastin e impjantit të vlorës apo të golemit dhe, dhe me radhë, Për shkak sepse është dashur që të përdoren investime madhore, ku edhe për shkak të tenderimit, prokurimit, qartë. Gjitha ato fitimi mund tjetë i përqëndruar në aspektin korruptiv, për këtë shkak nuk, ose është, është anashkaluar një praktik që mund të ishte rezultative në Shqipëri, dhe që ne kemi propozuar që në 2008-ën, ku të vijet detyrim, po themi, resorteve, impjanteve turistikë, ndërtimeve të karakterit turistik, për të ndërtuar vetë impjante të trajtimi të ujrave. Shumë e thjeshtë, shumë e thjeshtë, me përsiber, do të bësh me rajta. Teknologikisht është e mundshme, okay. është e arritshme, naturisht që ka një, një kosto, por kosto e është modeste në raport me, me investimin, normalisht, dhe është modeste veçanrisht në raport me përfitimet mjedisore që, që mund të kemi në nivel kombëtar dhe, dhe shtetror në kushtet, kur mund të kemi ujra më të pastra detare. Përgjësisht ujrat tona ka disa zona që janë ekstremisht mdotura. Qartë dhe disa zona që janë ekstremisht pastra. Unë për cjellë gjdo vit një, një, kam parasush një hartë me ca pika blu, me ca pika të kuqet, kam përshtypjen se është e, e agjensisë komptarë të mjedisit. Po, agjensia, mm -hmm, po, agjensia në e mjedisit e ka detyrim ligjor. Okay. Ka një plan komptarë të monitorimit okay. dhe publikon një raport të gjëndjes të mjedis të okay. përvitshme, e ka detyrim ligjor. Okay. Uh, është dhe... i dhe... vërtet ai raporta apo jo? Ato pikat blu që shohun pikat kuqe, pika blu, përmirësim vit pas viti, janë reala, apë? Shko, ato, me sa di unë, mm -hmm. monitorimin e ujrave nuk e bën vetë agjensia, okay. por, por e ka të, të deleguar me vendim qeverie, uh, monitorimin e ujrave e bën institucionet të institutit shnedit publik. Po përse, asë duhet të bëj kjo agjensia me? Jo, pra, um, agjensia komtare mjedisit, okay. në djenin time, um, mbledhë të dënat, të cilat kryohen nga institucione të njohura zyrtarisht, ja të cilët kanë ekspertizë më të lartë në për disa shkollë. Ëh monitorimi në e, e, e ajrit bën Instituti i Shëndetit Publik sepse ai i ka ëh i ka stacionet. Disa stacione ka marrë dhe Agjencia Kombëtare e Mjedisit. Pra si në çdo vend ka institucione që janë të specializuara në Dhe ja delegon de, de atyre këto në sektor të veçantë okay. mjedisit, po të dhenat normalisht duhet të jenë të sakta. Nuk e kam ekspertizën që të gjykoj... Të shof vit pas viti dhe, dhe paksojnë edhe pikat e kuqe. Vetëm 2-3 ndurës kanë betur, kanë bështyve në bregdetin e durësit, dhe pastaj taj pëthuj është, është bërë... Bër, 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 Ndërkohë që unë nuk shohë ato flamujt blu, që shohin në për ato plajët... Oh. Janë shumë të mirë urat, por nuk i shohin në Shqipëri ato flamujt blu, që janë certifikat. Kjo oh, uh, plajë është super... sepse në Shqipëri nuk mm -hmm. është futur ende Uh, po themi sistemi i qertifikimit të ujrave. Okej. Okay. Uh, nuk është futur për shkakun, sëpse uh, është një qudi pëse nuk është futur, por Sart. me siguri që mund tjetë edhe qështje e konkurencës uh, gjatë sezonit të verës mes, uh, mes resorteve. <të> e kuptoj? Uh, nuk është e letë në mundën qëto. Nëzirë është atëme të kuqe mua me blu është do ishte një përplasje a shqiptarë, shqiptar që po. Edhe nuk është gjere e kjo, ja, dhe kuptoj. i përplasje, i shikojmë mediatikisht, në fillim të shdo sezoni atakojt një një plajsh, mburet një plajsh tjetër. Ja, të zhjene për shëzlonjë e në fund farë, e? A, shtu. <laughs> dhe kështu që këto janë praktikat tona me drejt, si që thatë ju. E, ok, airin, si e kemi, profesor? Më falë? Ajrin. Cilësia e ajrit? Ajrin është problem. Okay. është problem shumë i madhë. Në, në Shqipëri ka patur një periud dhe gjatë gjatë të boshlëkut lidur me monitorimin e cilësisë aerit. Këtë e kam të jetuar dhe në, në përvojën time. Uh, Stacionet e monitor, monitorimit të aerit në Shqipëri janë dhuruar nga Organizata botërore shëndetsis, pastaj nga uh, në përmjet fondeve të qeverisë Gjermane e tjerë, në diku në mes të viteve 2000 dhe kanë funksionuar në nën ekspertizën e Institutit Shëndetit Publik, kanë nëzirë të dhëna shumë të rëndësishme për studimin e, e ndotjes sajrit dhe për të ndimuar politikat në këtë drejtim. Dhe prej vitit 2000, kjo kanë ndimuar edhe disa instancat të nivellit lokal, për shumëll në bashkinë e tiranës në vitit 2013, u përdorën të dhenat publike të, të ndotjes ajrit për të ja komunikuar publikut në përmjet një softwarei për uh, që ishte diçka inovatore, kam që pjesë e punës për atë, uh, për atë software, dhe prej vitit 2013, për shka që uh, krejt të parë parënësishme, pa? që kishin të bënin me, uh, me uh, po themi, tenderin e rinovimit të filtrave dhe të paisjeve që duhet të zvëndsoashin, periodikisht, për disa vjetë me radhë, sistemet e monitorimit nuk kam funksionuar. Dhe kjo... Së funksionojnë në sot sistemet e monitorimit aerit? Sot po, për një farkoj. Por problemi që ndronë të fakti që... Dhe kjo që themun është evidentuar edhe nga kontrolet e kontrolit lartë shtetit. E kuptoha? Nga raportet e kontrolit lartë shtetit. Kus do t'i bënda? Kus do t'a mbikëqyur të këtë sistem? Ajo ka qënë në varsi të Ministrisë së Shëndecisë. Oke. Uh, me qënë se i shëpoj e institut shëndetit publik është në vërësit Ministrit Shëndetsis, rjedimisht edhe, uh, po themi, investimi Qart. është në, në detyrim të Ministrit Shëndetsis. Uh, këto tenderat e, e këto, se këto në amarin qafnë, uh -huh. me uh, u anulluan, rjedimisht uh, uh, stacionet e monitorimit degraduan, për një në Një ka qenë në Tiran, të kë është ende te obori poliklinikës, rrugun që ma një është diku këtu prapë në oborin e i shëpës, jo shumë largë televizionit tuaj, dhe për një kodë gjatë sistemi ka kryuar një boshlëk në të dhëna. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Prapë për të gjithë ekspertët dhe për gjithë ata që analizojnë trendin, dhe që mund t'i apin edhe prognozën lidhur me efekt e një ndërhyrja apo të një ndërhyrja tjetër. Uroj shumë që, dhe problemi tjetër i stacioneve ka qënë kolaudimi dhe certifikimi. Dhe i ka qënë një problem serios që duhet marë duhet marë në konsiderat. Tashmë e drejta për një mjedist pasër është një drejt kushtetuse, bësh pjes e, e kartës e drejtave të njëriut, Um, dhe uh, kuptohet që është më rëndësi madhore përsa i përket cilësisë së jetesës, jo ja vetëm jetë gjatësisë, por edhe cilësisë së jetës. Uh, Ka ngellur ende i vlefshëm raporti i obëshës, i cili vlerësonte që uh, zhdo banori tiranës jeton me satarisht gjesh muaj më pak, përshka këtë ekspozimit ndaj aerit ndotu. Në Tiranë, flasin? Në Tiranë në Tiranë. Por shumë e rëndësh, po pse? Po, po sepse praktikisht në, në Tiranë ka një munges vëmëndje nda i zhvillimit të transportit publik. Ok. Transportit publik, i cili e mira do ishte të ishte transport publik mbi Shina, si që kanë qytetet moderne në botë, por edhe nëse jo, edhe në birota po të ishte, duhet të ishte në gjitha, në gjithi të nërari e vetë, duhet të ishte me korsi të dedikuar pra që të garanton të saktësi, korektes në, në shërbim, duhet të ofroj komoditet për pasagjerët, me qëllimin strategjik për të eliminuar automjetet private nga, nga qarkullimi. Jo me ligjë, jo me detyrim, por me dëshirë. Natyrë shumë, oke. Okay. Po, njët ajo shpreja e, e krye bashkjakut të Bogotas, si cili e, ka thënë që një krye qytet, ose një qytet, po a ishte krye qytet, i pasur, nuk është aji ku të gjithë banorët kanë automjetë, ku të gjithë banorët kanë makina, po ku të gjithë ata, të gjithë banorët përdorin e, transportin publik. Pra, mirëqënja pasuria në një qytet, i cili do që të këtë të pastër, nuk e, të regohet në përmjet makinave luksoze, apo numërit të lartë të automjeteve, por në përmjet efikasitetit të transportit publik. E, Nëse kjo nuk arrijet, atëre ne dhe vazhdojmë gjithmon të të thithim ajer të ndotur në Tiran dhe do kemi gjithmon shkurtim të jetës. Edhe, edhe këtu unë shod disa raporte që përmirsojnë gjërat vit pas viti janë raporte fiktive, janë fjallë bukura, që janë? Naturisht duhem verifikuar se për cilat është fjallë, por, por, unë them këtoj që nëse në Tiran nuk shojmë një ndryshim të transportit publik, në kuptimin e cilsis, atër e ne do jemi gjithmonë shumë mbrapa dhe në nivel shumë të ullët për të thënë që jemi mirë. Kush duhet i marti, i vlerësoj, i përpunoj të të dhënë dhe ti thot të bashkisë? Shiko, duhet ullësh transportin këtu, duhet uh, paksosh levizjet këtu. Shiko, uh, bashkita kanë për detyrë, kanë detyrim ligjor, okay. që të hartojnë uh, plane lokale të eliminimit të ndotjes, uh, po ashtu të gjitha planet lokale sektoriale duhet të reflektojnë uh, planet uh, ose objektivat e karakterit mjedisor, sepse objektivat mjedisorë quen ndërsektoriale, pra i ndërpresin të gjitha. Këtu të investimi në transport publik, këtu futët investimi në po themi në krimin e hapsirave të gjelbra, në investimi në krimin e një qyteti policentrik, pra që jo të gjithë banorët të tiranës të detyrojen të lëvizhin qëndrë, drejtë qëndrës, okay. me automjetet, mbushin parkingjet plot, dhe ne thjeshtë kryojmë, generojmë ekonomi për një pjesë të vogël të qytetarëve tanë. Pra, ka disa, po themi, ndërhyrje strategike të cilat duhet të realizohen, Qa? bashkia e ka detyrë të bëjtë. Pra, Dhe e ka detyrë e fundë të profesor, sepse për fatë keqë arritëm në fund të të minutashit. klimatike, Aha. që Aha. Okay. është shumë i rëndësishëm. E kupe. Tirana ka patur një plan të të adoptimit me ndryshimet klimatike, e, që është depozituar edhe në në konventën Mayors Adapt të BES, pra Qart. në konventën që mbledh gjithë qytetet, kërë qytetet, cilët ta kanë një plan tjer, të adoptimit me ndryshimet klimatike, nuk e ka zbatuar, madje asë nuk e ka aprovuar dhe vim këtu të ka jo që thamë fillim. Okay. Pra në fillim. Pra, ne flasim, shkruajm, dhe edhe ato të cilat i, si të tuash, i aprovojmë, nuk i zbatojmë. Ta kuptova. Dhe pjede e fundit, Ministria Mjedisit, Agencia Komtare e Mjedisit, duhet kënë një rol në gjitha këtë që folmë për e? Po për tjetër. Sëpse, më, tojen, okay, nuk ju gjoha në një moment që të toshe që orë, nuk, duet, nuk ka ardhur një veprim nga kjo, nuk ka ardhur një mos veprim nga kjo. Shiko, institucionet i kanë detyri, detyrimet ligjore. Okay. Fati për ne tani është që uh, hapo negociatat dhe okay. edhe kapitulli për mjedisin do jetë një ndër më të rëndësishmit, është momenti që si Ministria Mjedisit edhe Agencia Komtare Mjedisit të kryojnë një koalicion në përgjësi me universitetet, me ekspertet, me gjithaktorët interesit të cilët kanë mundësin që të japin kontribut në procesin e, e negociatave për mjedisin, me qëllimin që ato që ne marim për si për ti realizojmë, sëpse nëse ne vazhdojmë kështu si deri tani, Qe? që që fardole konve të ndërkomtare, nuk e zbatojmë, nuk mund të avancojmë në bisedimet me bëhen. E kuptova. Bëheja kërkon uh, avancime konkrete. Që përse ne shkojmë ndërtojmë një aeroport ndërkomtare në Vlorë, ndërkoj që aty është një zonë e mbrojtur me konve të ndërkomtare, Atere, që kuptim ka që e kemi të nëshkurar konventën ndërkomtare? E kuptala. Profesor, për fatë ke arritëm në fund të minutajit, unë ju falenderojë shumë që ishin studi me mua. Falem juve. Lishtë e emisioni për sot, shqiemi të mërkurën tjetër. Natë në mirë.